Tashi ju shpjegoj pak për shkollën hotelëri sepse më duket është diçka interesante se isha duam të dim më shumë, shumë e vërtet. Isha de fakt edhe një nga të vetmit shqiptar atje, kështu që isha pak i vetmuar. E ke ndjer pak këtë faktin që s'kishe shqiptarë të tjerë pranë teje? Po, sepse në këto shkollat mëdhaja internacionale bën komunitet me nacionalitetin tënd. Kështu që kur nuk ka të tjerë nga nacionalitetit të jot, është pak vështirë kryesh këtë komunitet. Në fillim nuk ishte shqiptar të tjerë, po me kalimin e viteve pastaj? Po, fillojnë të vinë, pastaj ka plot shqiptarë që mund të kenë qenë gjenerata dytë e emigrantëve në Zvicër, kështu që po rrallë mund të takoj një shqiptar që kishte jetuar në Shqipëri, për shembull. I pari që e keni ndjekur këtë shkollë, shkollën numër 1 në botë e hotelerisë.